Linat atje. E për epirat tjera, për shkak të problemit të katilit, çka mendoni? Respekt për ta, e ka punën e vetë. Po dhe, se i tha dikush që shalinat i jenë shoha, i thash, zbesova. Jo, jo. Ja. Për këta triti, për krali shumë, kom po që për krali. Po, për rinin, për krali, po. Rinina munon ma shumë me për krali, dhe gjithë dhe për para i kena për krali rinina. Pse mu, shumë për më pëlqeni i burë që si nuk pëshone, si kur tjetë ju, na për krali. Për bëne ripin e veçanë, dhe ditën e mirë. Po, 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 ju na për Kongu, ti çon na. Ja, ja, në Kongu, kështu kena shoj, që kena bëtu sqarime, a vin do pusi do pse. Po, kështu ja. Ç'të pusini me pse pishoni mua? Atë ç'është mirë, është mirë me ditë njerëz realitetin. Po. Kur kush nuk u dal që 20 vjet as diso që bëti po. Me dal me fuj diçka si na që kena kallzu për shemb. Kjo është diçka e re, apo kupton? Edhe thjesht kur të kallzon realitetin, thënë ajo, adin njerëz do ju dhamë, adin. Ju dhamë, dikush gjuhë, dikush të kopë, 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 keni këshi, zgudzat. Ja, ti t'kena këshi, ma ti kena respekt. Nga dytë për bëni për të shumë, që? E ke kallë studion këtë burë. Po, shku, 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 shku. Këtë gjitha ne. Interesant edhe studiot e jo burë këtë të bo. A bo virës ke burë. Krejt, po, bre, këtë. Profesor e tha kur po jenë urë, po të lulu. 98% shqiptarëve jenë të bo, shku, shku. Edhe të lulu. E kena një burë këtë ndryshë për këtë e stratës. Sakt. E kena, jena pak special, jena e kësi katë special, edhe nuk kena fort lidhe me stratë me asë njonin. Ja. Edhe kena menu me lyp me buni bashkune me dikën, kena lyp, repera, kena lyp. Po, s'ko na përshtatën as një. As një së na përshtatën me buni, s'ku, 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 s'ku